Imam Temimi 50 pyetje dhe përgjigje nga lëmija e besimit islam Pyetja e parë Cilët janë tre themelit të cilët duhet të di një musliman Përgjigje Muslimani duhet t'a një zotin e ti Allahun e lartësuar Fen e ti Islamin Edhe të dërguarin e ti Muhammedin Pa e që e mëshira Allahut Shofshin bita Pyetja e dytë Kush është zoti yt? përgjigje. Zoti im është Allahu i lartësuar, i cili me bujarinë e tij më furnizoi dhe më ushqeu si gjithë njerëzit edhe xhinët. Ai është i vetmi në të cilën na adhuroj, edhe asgjë tjetër poshtë tij nuk adhuroj. Dëshmi për këtë janë fjalët e Allahut të Allah i lartësuar, që në përkthim kanë këtë domethënie. Falënderimi i takon Allahut, Zotit të botëve. Pyetja e tretë qka do të thotë zotë, përgjigja. A i është emër i poseduesit, të adhuruarit, sundimtarit edhe të vetmit i cili meriton të adhurohet. Pyetja e katërt, si e një zotin tëndë. Përgjigja, zotin ti me një përmes shenjave dhe veprave të ti. Nga shenjët e ti janë nata, dita, djelje dhe hëna, ndërsa nga veprat e ti, Janë shta qie dhe toka dhe gjdo gjë që është mes tyre. Dëshmi për këtë, janë fjare të Allahut të lartësuar. Nga faktet e madhështi së ti janë nata, dita, djelje e hëna. Nësi bëni seq dhe as djeljit e as hënës. Seq dhe bëni vetëm Allahut, i cili e kryoj ato, nëse e adhuroni vetëm atë. Dhe, vërtetë. Zoti juaj, Allahu, është ai që krijoi qiellin edhe tokën brenda gjashtë ditësh, pastaj që ndroi mbi arshin. Ai e mbulon ditën me natën, që me të shpejtë e kërkon atë mbulimin e dritës së ditës, edhe dielli edhe hëna. Edhe yjet janë në nështruar sundimit të ti. Ja, vetëm atij takon krijimi dhe sundimi. I madhëruar është Allahu. Zoti i botëve Zotin tim e njo për mes shenjave dhe veprave Krijimeve I cilje krijoj atë nësa adhuronin dhuronin vetëm atë Fusilet Vërtet Zoti juaj. Allahu është aji që e krijoj që dhe tokën Brënda gjashtë ditësh Pastaj që ndrojim bi arshin 5. Të gjithi mamët Janë të një mendimi për istivanë Ata thonë që ndrimi Allahut mbi ash është pranuar, por në më mënyrë që ndrimit nuk mund të konceptohet logjikisht. Të besosh që Allahu i lartësuar qëndron mbi ash është detyrë mirë, po të pyesësh për qëndrimin është risi. Zbulesa është prej Allahu të lartësuar. I dërguari Allahu të pati për detyrë ta përcjellë ta atë ne, dhe ne kemi për detyrë ta besojmë atë. Pra, të themi që në përkthim ka këtë domethënie a i është që të zbriti librin ty, e që në, në të ka jetët të qarta, dhe ato janë bazë e librit, e ka të tjerë që nuk janë kretësisht të qarta, e ata që në zemrët e tyre, kanë anim, ka e shtremvëta, ata gjurmojnë atë që nuk është kretë qartë, kretë qartë për të, për të shkaktuar huti, e kinë se kërkojnë komentin e tyre, për po posa lautë, as kush nuk e di do me thënë një tyre të saktë. Djetarët e pa isur me diturit thonë, ne u kemi besuar ati, atyre që janë të paqarta. Të gjithë janë nga zotë ynë, për këtë e kuptojnë vetëm ata që janë të zotët e mëndjes, alimran shtatë dhe e kur kuptoj isaj vendosë mërin e tyre në mos besim dhe qëlimet që të mbysin, tha, kush janë dimtarët e mi, për në rrugë të Allahut. Hawariunët thanë, ne i mindim tartë të thesë Allahut, ne i besuam Allahut, e ti dëshmo për ne se jemi musliman të bindur, të dorzuar, a Imran, 52, Araf 54. Cila është përjetja e pestë, cila është feja jote, feja ime është islami. Pra islam do të thotë të nënështrosh tërsisht vetëm Allahut të lartësuar, duke një vetëm atë si zotë vetëm, duke ju bindur plotësisht vetëm ati dhe duke u larguar nga shirku, Allah u lartësuar thot. e kush i adërzon vetën Allahut, duke qenë edhe punë mirë, a i është kapur për lidhjen më të sigurt dhe vetëm të ka Allahu është përfundimi që ështjeve. Lukman 22 Dhe, ne i kemi caktuar gjdo populli vend therje kurbanit që ta përmendin emrin e Allahut për arsye se i funizoi ata me kafsh. Zoti juaj është një Zot, andaj vetëm atij dorëzohuni e përgëzo të dëgjueshmit. Haxh 34. Si dëshmi për këtë, kemi shumë hadithe nga të cilat do t'i veçonim se i dërguari Allahut paqja qof mbi të. Ka thënë Islam është të dëshmosh se nuk ka hyrë një tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Tij. Të falësh namazin, të japësh zakatin, të agjërosh Ramazanin edhe të bësh haxhin, në qoftë se ke mundsi. Gjithashtu në një hadith i dërguar i Allahut paqja qof mbi të, thotë: Islami është ndërtuar mbi pesë shtylla. Këto hadithe gjenden në Buhari dhe Muslim, si dhe hadithe të tjera. Domethënia e kësaj feje është pranimi dhe në nështrimi, pranim dhe në nështru e shmëri, të tërësishëm dhe absolut ndaj Allahut të lartësuar. Dëshmi për këtë janë fjalët Allahut të lartësuar. Feja e pranueshme të këllahu është islami, alimran në të mbëdhjet. Dhe, e ku shkërkon fe tjetër përveç fes islame, ati kur si nuk do t'i pranohet edhe aji, në botën tjetër, është nga të dëshpëruarit. Alimran, 85 Edhe një dëshmi janë këto fjallë të Allah të lartësuar. Sot përsosa për ju fenë tuaj, plëcova nda ju shë dhuntin time, zjo për ju islamin për fe. Majde, 3 Pyetja i Në qka bazohet islami? Përgjigja Islam bazohet në 5 shtylla. Një, shahadetin, 2. faljen e pes namazëve ditore. Njëndër argumentet për namazin është, po, nësa ta pendoha në fali namazin dhe japin zekatin, atër e keni vëlezër në fe. Ne i argumentet për ata njërez që kuptojnë. Të ube një mbëdhjet. Dhe, e duke qënë sa ta nuk ishën të urdhëruar me tjetër posë që të adhurojnë Allahun me një adhurim të sinqertë ndaj ti, që prej të largohen për i gjdo besimi të kotë, të fari namazin, të japin zekatin, sa jo është feja e drejtë. Bejne 5 3. Dhenja e zekatit 4. Agjerimi muajt Ramazan Argument për agjerimin është ajeti, o ju që besuat. Agjërimi ju është bërë obligim, si kurse që ishte obligim dhe atyre që ishim para jush. Kështu që të bëheni të devoqëm. Bekare, 183. 5. Kryerja e obligimit të haqjit. Shkuarjes në pelegrinash në mek. Argumenti për haqjin është e kryeni haqjin dhe umren për hirtë Allahut. Bekare, 196. Gjë që është obligim vetëm për ata që janë fizikisht edhe financiarisht të përgatitur. Gjithashtu, në rethanat të taktuara, duhet të sigurohen masë sigurie, si për shëmbull, gratë duhet të kenë shëqyrues legal. Marem Marem që individi i cili shëqyronë femrën, ndërsa me të nuk është i lejuar ndërsa me të nuk është elejuar martesa, pra marem, është a i cili është në lidhje të ngusht gjaku si baba, vëla, djal, nip ose bur. Pyetja e shtatë, që besimi, imani? Përgjigja, argument për kushtet e imanit kemi hadithin e të cilin Gjibrili, pa që Allah o që ofë mbi të, i tha të dërguarit pa që e mëshira Allah o që ofë mbi të, të regon për besimin që është a i. I dërguari pa që e që ofë mbi të, tha, besimi iman, është të besosh në Allahun, në engjit e ti, në librat e ti, në të dërguarit e ti, në ditën e fundit, të besosh se e mira dhe e keqe janë përcaktuar nga Allahu, nërsa argument nga Kurani kemi ajetin. Nuk është tëre mira, të kufizuar t'i këtheni fityra tuaj ka lindja ose përendimi, por mirësie vërtet është ajo e ati që beson Allahut, ditës e gjukimit, engjeve, librit, pejgamberve dhe pasurin që e do u të afrmeve, bunjakëve, të varfërve, udotarëve, lypëzve dhe për lirimin e robërve dhe a i që e falë namazin e jip zekatin dhe ata që dhe ata që kur premtojnë e zbatojnë dhe të duru në skamje, në sëmundje dhe në flakën e luftës, të tilë janë ata të sinqertit, dhe të tjil janë ata të devotshmit, Bekare 177 Nuk është të remira, e kufizuar, t'i këtheni fytyrat tuaja, ka lindja ose përendimi, por mirësia e vërtet është ajo e ati që i besonë Allahut, ditës e gjukimit, engjeve, librit, pejgamberve dhe pasurin që e do, u ajep të afrmeve, bunjakëve, të varfërve, udhëtarve, lypësve dhe për lirimin e robërve dhe a i që e falë në mazin e jebë zë qatin. Dhe ata që kur premtojnë e zbatojnë dhe të duru është në skamje në së mundje dhe në flakën e luftës. Të tilë janë ata të sinqertit dhe të tilë janë ata të devoqmit. Bekare 177 Të besosh në një shmerin e Allahut të lartësuar, në me leqet, engjit e ti, në librat e ti, në të dërguarin e ti, në ditën e gjukimit edhe në kader, dëshmi. Për këtë janë fjalet Allah të lartësuar. Kader Kjo do të thotë të besosh se e mira dhe keqe ndodhin me caktimin e Allahut. Në ditën e gjukimit edhe në kader, dëshmi për këtë janë fjalet e Allahut të lartësuar. I dërguari i besoja asaj që ju shpalë prej zotit të ti, E ashtu edhe besimtarët, se cili besoj Allahut, engjeve të ti, shpaljeve të ti, të dërguarve të ti. Ne nuk bëjmë dalim në as njërin nga të dërguarit e ti dhe thanë. Ju përgjigjëm thirjes dhe respektuam murdhrin. Kërkojmë faljen tënde o Zotin. Vetëm të ti është ardëmëria jon. Bekare 285 Pyetja e tëtë që është insani, bëmjërsia. Përgjigje Të adhurosh Allah unë ashtu si kure shëha të, nga se edhe pse ti nuk e shë, a i të shëhë ty. Besimi Insani është fjalë dhe vepra. Besimin e fletë zemra dhe gjuha. Për të punon zemra, punon gjuha, punon i tërë trupi. Besimi shtohet kër i bindesh Allahu të lartësuar në aksohet kur bën mëkate. Besimi ndryshon nga një besimtar tek tjetri. Argument se besimi është fjalë dhe vepër është ajeti. E dijeni se në mesin tuaj e keni të dërguarin e Allahut, sikur ai t'ju dëgjojë juve në shumë çështje. Ju do të pësoni vuajtje, por Allahu Juve ju këbëri të dashur besimin dhe u e zbukuroja të në zemrën të tuaja ndërsa mos besimin, shfrenimin edhe kundështimin, u a bëri që ti u rreni. Til janë ata që gjetën në rrugën e drejtë. Hujurat shtatë. Allah i lartësuar ka thënë, Allah nuk është që tu humbë besimin tuaj, s'ka dyshim se Allah është shumë i butë dhe më shirues ndaj njerëzve, Bekare, 123. Tu në e ka quajtur besim, nga se aji të bon zemrën, gjuhën edhe dheprimet e trupit. E se i dakona saj që se besimi ndryshon nga një besimtar në tjetrin, egzistohen shumë argumente, por ne do të përmendim vetë të majetin. Pastaj ne, u ullam në trashigimi i librin e robërve tanë, që ne i kemi zjedhur e prej tyre. Ka që janë dëmtues të vetë vetës, kanë që janë mesatarë, ka prej atyre që janë me ndimën në Allahut, të paret në punë të mira, e kjo është mirësi e madhe. Fatir 32 Dëshmi për këtë janë fjalet e Allahut të lartësuar. Ska dyshim se Allahu është ma ta që janë të devoqëm, që ruen për të këshiave, dhe ma ta që janë besimtar. Nalë 128